Jetë të shumë të që. E qa ti? Po ta të shumë të të gjë. Shumë. A e sheh pra plak se ka dhe jetë tjetër. Po. Jashtë fermuarve? Shko plak të atje. Evo, ciao. Që robi hallet e veta ka shpia. Ngelet për të pa nesër. Me shumë mundësi mund shkoni në studio. Po besoj se po. Me dali çik me lëviz po. Ti e provove? Po. A u çlirove ti nga kjo ndjenja e kamerave kur dole? Nga që të shoqëroi kamera deri aty? Plus është shumë e shpejtë, bam bam, është shumë e shpejtë. Ishte kështu si surreale, kur shkon aty. Po shumë e shpejtë, bam. Është pra. Është pra. Në skuta, pop. Sa e bukur. Au! Një të Vjen ta ke gjani, bre. Vjen ky do me ul lojën time, gjithë kohë. Ja, ja, lojën tonë ti. E ka që unë e kuptoj ku e ka kë. Shumë qartë. Shumë ty, po. Po, unë e kuptoj se ku e ke ti. Ti hakmarrës, ore. Po shpirt. Ti hakmarrës. Dhe ti gjithë të e bën për hakmarrje. Nuk ma hedh dot mua. Po hakmarrje ndaj teje, ç'e ke bodi? Jo, është tjetër gjë. Unë kur kam pyet a ke strategji, pse s'më thu s'kam pse më thu s'kam strategji, jam spontane. Pse më thu jam spontane? Nuk e them dot tani. S'e thu dot? Jo, e them, po s'ka rëndësi pa. Ti ja, jo se s'e them. Hajt thoje, për, ja po s'ta kam dhënë dorën. Hallall ta bën. Pa pa. Betohem. Po, Çfarë marrë? Ha, thuje, veç me iniciale fol. Brenda këtu, ma brenda lojës, jo jashtë. Ha, pse? Që? Hakmarrë, kjo hakmarrë për Valbonën. Karshi meje. Atë është duke bërë.